shkencëtarët, shumë shpejt vdekja nuk do të ekzistojë. Plakja dhe vetë vdekja shumë shpejt mund të jenë probleme të së shkuarës. Të paktën kështu pretendon një futurologjist i cili thot se të gjithë ata që kanë lindur në vitin 1970 mund të jetojnë përgjithmonë. Ai parashikon se deri në vitin 2050 njerëzit mund ta tejkalojnë nevojën për trupin fizik me anë të teknologjisë. Disa prej hipotezave janë se inxhinieria gjenetike për një të ardhme mund të përdoret për të zgjatur jetëgjatësinë e trupit duke ndaluar apo zhdukur plakjen e qelizave. Nga ana tjetër, përparimi me inteligjencën artificiale, AI, mund të çojë në trupa android për njerëzit në mënyrë që të vijojnë të jetojnë pasi trupi i tyre të ndalojë së funksionuari. Dhe botët e realitetit virtual mund të krijojnë mënyra që njerëzit të ngarkojnë konsciencën e tyre, një moment që trupi fizik ka vdekur. Deklaratat vijnë nga doktori Jan Pjarson, në inxhinier dhe shpikës, i cili prej kohë studion se si do të jetë jeta jonë të ardhmen. Sipas tij, pavdekshmëria ka qenë dhe është një temë e cila gjithnjë ka tërhequr vëmendjen. Ka shumë njerëz që duan të jetojnë për jetë, por diferenca tani është se teknologjia po avancon shumë shpejt dhe janë të shumtë ata që besojnë se do të jetë e mundur, thot Pjarson. Eksperti thot se të gjithë ata që në 2050-ën do të jenë ende gjallë, mund të mos vdesin. Në vitin 2050 do të jetë e mundur vetëm për të pasurit dhe të famshmit, por për pjesën më të madhe të njerëzve me gjas do të mund të apërballojnë koston në 2060-ën. Doktor Pearson shpreh se shumë zhvillime që po ndodhin në botë tani e bëjnë të mundur që të besojë se njerëzit do të mund të shpëtojnë vdekjes. Eksperti parashikon që kostoja e pavdekshmërisë në një trup robotik do të jetë fillimisht tepër e lartë, por brenda 20 viteve, pra në 2070-ën, edhe ata që kanë të ardhurat të pakta do të kenë mundësinë që ta përballojnë. Thank you.